Hajde, kuj zbog to! Ju falenderoj për respektin dhe fjalët e mira. Inshallah, shpërbim xhamia uniteti gjithmonë jeni të unifikuar. Asnjëherë për çon dhe ndonë se si tini të ndonë dhe për çon të gëzoni shejtonat. Kur tjeni të unifikuar, të gëzoni me loqet dhe gjithmonë Allah u je bereqet më shumë. Po kënojna Kur'an pak, e përfundojna me Kur'an edhe po hecmi. Orejo Kosovo, se pojni këtu... Edi, Allah, edi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى Respektuara motra, ne edhe kështë mbajt gjithë natën, mësafirin për të mëzduhesht të tuftoj edhe të vazhdoj me aktivitetet tjera. Allah është përbleft edhe njëra të, ju është përbleft juve, si do mos motra të cilat vërtet në nderuar me disa mbërësira dhe shumë qështje tjera që qdo natë kanë qenë aktive. Allah i ruajt në shala gjithë, Allah i nderuajt në shala edhe në shala të komi së shpejti edhe për sëri me ofizin në nderuar. Allah i ruajt, salamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.
Я пошёл, там же, там же. Алло, у меня микрофон. Сталцова.